Jau, mirë se vini në videon e fundit për këtë vet. Para se me nis vlogu dosha me kallëzu që e kam edhe këtë Qyshin të pare. Veç në TikTok rre. Kështu, videon e fundit për si vete pa ta planifiku me bo me baba dimër, që kena me shpëndau dhuratat në përkaton. Po ajo u shtyp me bo për 31-in se deri me 30-in fëmija ishin komplet na për shkolla. Kështu që mos ata e la me 31-in, vendosëm me bo një video tjetër. Ku sot kena me folë se qysh mujna me shku viral na për rrjete sociale sikur Instagrami, TikToki edhe YouTubea. Nashta ja vlen edhe për Facebook, po unë më shumë po koncentrona për TikTok edhe Instagram. Para se me nis për tipin e parë, kena me shku me laqet kjerë, se u bo sikur me pas nxjerr prej toke, që edhe visori nuk pesha për momentin. A peshani ju? Pe loqit nuk e shehni. Mas pari ta këshyri orën se sa është 12:06. Shpejtimi o të hongër drek. Shkojna të tërkon. Ha shkojna të Evropa. Me qit edhe pak benzin. Nuk kena benzin bëll. E kena me plen, po du mja shkym që dritë. Hajde del në plen. Si për ndesh në Kosovën tonë të lirë? Pak me tension e ka vetë fundit? Tiranë e kishë që kamionat. Pa kamiona? Kamionat e ushtria se këta ki. Po a? Pa da më nëzaj situata. Blejmë në e raket në esen, sa me tuk në i kam. Ha, për tëmë. Pas ka ven. Dy kamione pas ka ven. Qëtë kjerë, qatan sa e shtini. Shtash. Ku me që? Ku ka be autolore? Autolore kem në teleushim, në gjithë të vene kem plot. E të shka, a e prit me shpetimin? E dhe të tjirë, të këshirë. Oj ka dur në rezi ka. A shku na qesmi një dhejt që benzin. Të tjirë shpetimin. Allo, apo nin? O e disha që i tonë kërëpuk, e disha që kishtë atë një njëri ke pas. Bo fëmije mas pari, e dyta. A ki vakt, ku te krysh bukën, ku te qelsh ata me la veturën? Vakt a ki? O kry. Termini e bo për me lakerin, 1 ora. Po në që në 10, a në 9 gjysëm që, po këna nejtë që aty. Të zë më shme pi kafën. Se do një halë bok gjithë, në shpe, o në sa bok. Ajo shkëm, do? Po jo shkym ata bablat edhe këtë shku në fund për pak. Sa hipi? 130 kilometra. Lower than Caesars, they be done coming like, oh my Lord Jesus. Finally begun and they know they can't beat us. My man's a gun and I rip from the pieces. Rip from the pieces, my man's a gun and I rip from the pieces. Shawty be wobbly, that's my philosophy. Gotta be comedy, ain't no one stopping me. I just be coming on beat from the go. Gjeta 2 euro në tokë, pe 2 euro janë bo 2 milion. Just to be clear, so your flow is enough. Moment in time, but your click is too slow. Pak për... Albert, say hi. You act in public, I'm nice on the low. Guess that's the difference between me and you. I just be dumbing out acting a fool. Check my vernacular, drain them like Dracula till it's a massacre. Whipping and accurate, cruising the city and moving in silence, proving. I bëna video në kjerë, po e poshtë që dili na kishtë dollë për mas, edhe thashtë e bëj edhe njëherë tipsat shpejt me i spjegu se qka one kisha propozu për me shku një video viral. Unë tipi pori shkon me zgjidh një temë, që chaneli jëtë me pas një temë specifike që kemi bo video gjatë tanë kohës. Jo për shumë me përzi chanelin tanë, një ditë me postu video sport, një ditë me postu video të kuzhinës, diçka, ushqimit ku pëdione, një ditë me postu në vlog, një ditë tutorial. Nuk duhesh me i përzi komplet senet në chanelin tanë. Duhesh me zgjidh një temë edhe me i shku qasoj teme që audienca e përshtatshme që i pëlqen në e temë, vazhdon edhe afrohet e te. Se nëse mundohesh me i kap krejt, nuk i me kap kur gjo. Për shembull për veti, unë kam magic tricks, tutoriala edhe magic tricks e kam përzi me pak edhe komedi. Po që disa vite për shembull që 5-6 vjet i qëndroj vetë qësojnë. Magic tricks edhe komedi edhe audienca e ka nis me kuptu se çfarë video postojone, edhe çato që janë interesum të bojnë follow. Edhe tani video mundet me shku viral, sikur mu ka pas video që kanë shku viral. Tash varet kush e përcakton se çka është viral, po unë e llogarit dikon për 300.000 views si që kam përpjet, për në Kosovë është viral. By the way, shtu jena të restorant tani jam me colin, erdhëm me hungër pak buk, se jena tërë, s'kena hungër as më gjesët, edhe erdhëm me provu, unë s'jam kon as njëherë këto. Tipi 2 që unë e kisha propozu i shkon me bo një
fjalë interesante ose me ndodh diçka interesante brenda 3 sekonda të video. Se ju e dini që shumica e videove në TikTok edhe në Instagram janë shumë shpejta. Domethënë personi që të kthyer video ose të bëj scroll tankon, edhe ti dush mi tërheq dyqysh momentin që ai me unal video tone. Edhe për shembull nëse tërheq momentin me një fjalë interesante ose me një gest interesant ose diçka që bën brenda 3 sekondave, e arrin me nal shikuesin. Edhe që ajo është një kryesor se ka shumë video tash që janë shumë shpejta, se ti mundesh me bëj videon e kadalshme, ama mundet me kon fillim i mërzitshëm edhe njerëz më njëherë mund me bëj skip. Në momentin që ti e bën skip, ajo video nuk ka më shku viral. Kështu që 3 sekondat e parë duhet më kon tepër të mirë, tepër atraktiv që shikuesi më nej. Unë kam pas një problem herët që i zgjat ça videot shumë, për shembull ose komedinë ose trikin, e çka shumë vën edhe fillimi është shumë i mërzitshëm, edhe nuk arrike me lezë deri atëherë. Domthonë që të tipsa janë që i kom përdorën në ndër vite edhe mu disa sham kanë funksionu, i kom rujt, diçka që s'ka funksionu, e kom he. Normal që ka hapësirë gjithmonë me mësu sene të reja, po deri tash janë konë qëta që i kom mësu. Po tani vjen edhe tipi tjetër që masi që t'ja tërheksh vëmendjen, ai duhet me qëndru gjatë gjithë videos. Edhe është mirë me pas një strategji se qysh me qëndru. Një strategjia ime që e përdori është që tham diçka për në fund videos. Qëndrunin e shikuesit ndikon edhe ai nalët me qyrë se apo realizohet që ajo në fund. Sikur për shembull videon e Cristiano Ronaldos e kam se qysh me shëtu se Cristiano Ronaldo. Edhe tani shikuesi interesohet me ditë se çka po ndodh në fund, qysh po shëtoi ka Cristiano Ronaldo. Domethënë leje që e kom tërheq momentin, po edhe e kom shti me unal në video. Tani në fundin ti mundesh me bëj diçka interesante ose night trek ose komedia apo donione, po më rëndësi është që shikuesin me unal deri në fund videos. Tipi 4 i shkon me një trendën. Në TikTok ose Instagram e keni po që çdo muaj ose çdo javë ka një trend të ri që e bojnë gati sekret. Edhe ti është mirë gjithmonë me një trendet. Po s'do me thonë tash me e kopju gjithmonë videon e dikujna, me ashtu një diçka tonën është interesant, se e ban që me thonë sikur me nënshkrim tonin që mu dallu që është video jote, po është mirë me njek trendet, është mirë me njek muzikat që përdoren, është mirë me njek edhe hashtagat, edhe me njek temat. Se që ato të bëjmë me shku viral, unë e kom po në videot mija, sidomos në TikTok që i kom njek trendet, kanë shku plot video viral. Që njëra ndër të është edhe ç'kje e fundit, me visorin e kemi bo me bombic, ose me petorte, që e kom po si trend edhe e kena bo, edhe tash për shembull në TikTok i ka bo 1.5 milion views, në Instagram i ka bo 580.000 views, edhe dhe më thonë ka shku viral në të dy aplikacionet. Bile edhe në Facebook i shku viral që i kishë bo mbi 120.000 views, jam çudi. Tani tjetra është bën e pak ma ndryshe. Mos i bën këtë videot si të krejtve, se kur të bëhet një video tankohen njëjtë, bëhet edhe baja. Kështu që nëse e bën ti pak ma ndryshe, për veti mundona me i bo sa ma shumë me editim, edhe me trika, edhe dhe më thonë, kur të është diçka e veçantë, ja tërheq vëmendjen edhe shikuesve edhe shumë lehtë mundesh me shku viral. Se shikuesi nuk mësu me e pa që ata për dit. E do të më thonë, do të mundohem gjithmonë me nejt ma të veçantë edhe me përvu diçka të re, diçka ma të avancume. Edhe të ri edhe për mbyllë. E gjashta është përdori features që ati rrjeti social, për shembull të Instagramit ose TikTokit. Këto kanë shumë features, si për shembull TikTokin që unë e kom përdorur kom green screena, muzika që i përdor, domethënë trende, hashtaga që i përdor, ka efektet ndryshme që janë do të rritin syt ose lloj efekti që e mundson çaj aplikacion, është mirë me e përdor, se gjithmonë për shembull Instagrami ose TikToki kur të shtini diçka në trend, e këshyrin se sa po dhes. Tash nëse ti e përdor, ai ka me shtyë edhe videon tonë dhe ka me marrë shumë views. Nëse vazhdon me të vjetrën edhe nuk përdor kur gjë, mund është me dhes, po është ma problem. Do me thonë, ki avancim nëse i përdor features të rrjetit social. Mos hek dorë shumë herët, se ka plot njerëz që e provojnë 2-3 video edhe dikur thonë asë lesë nuk po dhez edhe nuk vazhdon më shumë me postu. Po dush me provu, tankuon, mos mu nal herët, se dikur e gjon momentin ose e gjon temën që po përshtatet ty edhe po përshtatet audiencës që ti e ki, edhe ja nisin të shku videot viral. Kështu që mos u nal, vazhdoj videot, provoj sana të reja edhe dikur pa dhes nuk ka qare. Edhe e fundit që e kisha propozu i shkon me këshyr kohën kur dush me postu. Po flas për videot e mia, zakonisht postuam prej 6 mbrëmje deri në ora 9, që e shoh që audienca çat kohë është mas shumë të aktiv. Nëse unë e kisha postu një video për shembull në 12 ditës ose 9 mëngjes ose në 12 natës, për mu nuk i shkon mirë. Se audienca në çat moment nuk e ban like edhe nuk e ban share ose subscribe edhe video tani nalën. Se TikTok e ka si mundësi kështu. Ja çon për shembull 1000 veta çat video që u postu, nëse 1000 veta nuk reagojnë siç duhet, atëherë ajo video shkon në fund algoritmit edhe më nuk bëhet share. E momentin që ti për shembull e sheh audiencën tonë që është aktiv në ora 6, për shembull mbrëmje, ti e poston 6, më një herë merr shikueshmëri, edhe tani videoja nis të ecë viral, TikToki mas por ja çon për shembull 1000 veta, tani 5000, 10000 edhe nëse shet që kret janë të e vlerësu, vazhdon me anë edhe bëhet viral. E nëse poston kod gabueshme atëherë çaj video s'ka më dhes. Është e mira që Instagrami ose TikToki kanë edhe statistikat e veta, bile edhe YouTube-a që ta kallzojnë
Prafërsisht kohën kur janë aktiv shikus të to. Edhe dhe më thonë, veç e këshyrë kohën kur janë aktiv, edhe e postan qëtar video. Qatë shumë jam mund tu, ja ka njësë edhe guha me më lidhë. Ke njësë që ka video shpese që ka pëlqy. Nëse të ka pëlqy, mos harro me bo like, bënë edhe subscribe, edhe na shihim në video në ardhshme. Peace out.